Mimbrëma, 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 mi s'ken ardhur në këtë së show. Sot do të flasim për ngjarjet më të rëndësishme aktuale në politikë shqiptare. Pas krijimit të partisë Astrid Patozit, dhe një partije tjetër brenda PD-s, është formuar dhe partia më e re. Sot kam në studio kryetarin e saj dhe dy analistë shumë të shquar, që unë do t'i prezantoj me njëherë. Atëherë, mimbrëma, mi s'ken ardhur zoti Spërdhimbja? Jo, për dikim, pa dhimbje, Spërdhima, thjesht Spërdhima. Spërdhima. Pa dhimbje. Mimbrëma, zoti Spërdhima. Atëherë, kemi këtu të ftuar edhe analistin e shquar zotin Precinator Zigzagaj. Mimbrëma, mi s'ken ardhur. Bravo. Gjithashtu kemi edhe analistin e shquar dhe astrologun zotin Vasiliari, mimbrëma me s'ka. Mimbrëma. Atere zotin Spërdh, a mund të flaskur Spërdh? S'ka gjë se përcoj vetë, ima, he, okay. S'ka gjë. Kush, si quhet partia juaj? Partia ime quhet Re Defe. Që do të thot, partia e disës balit. Partia e disës balit, do më thonë që ke balist. Atere, më thuaj, zoti Spërdhima, nga qëfar background i vini ju? Jore, unë vi nga Pishkashi, të njohë të... Në nga prëmë gjerët. Unë vi nga Pishkashi, e si fshatë, shumë i kenë që me shmi disë gjyrës edhe... Mi, nuk arënësi, atere, cilë është premtimi juaj i parë për elektoratin, zoti Spërdhima? Ju betohen për kokë të plaku, terve, terve në fshatë, qa janë, 23 veta që jemi. Ju betohen për kokë të plaku. Mandatin e parë do t'i qoj internetin. Mandatin e parë të të qojë internetin, nga Tirana deri në Elbasan. Kurse mandatin e dytë, 4 vjeçarin tjetër, do e sjellë nga Elbasani deri në Pishkash. Pasaj, mandatin tjetër, se më duhet dhe i tjetër, mua do t'ja vej internetin në përshpia 3 herë në ditë kënë. Shkoj në Facebook-un tim, më thonjë që interneti përdoni, them sa megabajt hargjoni. Po, jo, po, jo, po, jo, po, jo, po, po, jo, më fali, po, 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 më fali. Atere, zoti Precinator. Po, mendoj që zoti Spërdhima duhet përnoj një qeveri transitore, ku Qeqen duhet qeverisin Qeqenin dhe Rus duhet qeverisin Rusin. Më falë, qëli dhe ka Qeqenia me betimin? Këlloj partijere, zoti Spërdhima duhet... Dhima... Do s'jelë destabilitet në Balkan, por dhe më gjerë, po. Shkuar në Facebook-un tim, analistët din apo s'din, s'din se s'duan apo s'din se s'kan, s'din se s'kan apo s'din sa kan, tra la la, tri li li, po, jo, po, jo. Më falë zotijari, më falë zotijari, po, po. Atere, unë në shoqë në paralelopipedin e diagramës opozitare të cilën shfaqë platforma elektorale, zotit Spërdhima, ka një drejtës më që është e pa qartë. Por... E me duk Macedonës, kjo muar fillimere, po kjo që ka Macedonësa. Jo, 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 lutëm, zotit Spërdhima të lutëm, po. Mirë, por në rafshin e kuadrë... Në rafshin e kuadrë... Më falë, po, vazhdoni? Në rafshin e kuadrit... Regjia, regjia, të lutem, dyshi ma fut ke treshi, e mos le katër të mrapa! Njishi ma baj gjithë kosë e kranë! Shtate nuk e dua! Po, po, më falë, zotijari, po... Shko më vjellin bi kokë, mua me këto... Po, zotijari? Atere, si që po thoja, ka një drejtës më dhe një drejtës rrë, të cilë nuk e di me ndi. Po, nuk është kjo thelbi. Po, ku është thelbi, zotijari? Thelbi është kur e ndajmë hudrën në copat vogla, ato quen thelbi. Kjo është thelbi. Hudrat më të mira për kokë të plakut, hudrat më të mira. Keti ka është tërgjushi gzimes i kapit të shpia. Shruani në Facebook-un tim, qëfar janë të analist që janë kështu? Pin droga për alkohol? Droga për alkohol? Po, jo, po, jo, po, jo, po, jo, po, jo. Atere, po, po. Po lek, merk, pare kjo që bon kjo Spërdhima kështu, zdo të merë që ti në i loj oferte, zdo ti një pytja kisha. Po, një pytja, po, po. Lek, zdo të prënojshë. Unë ofert, ju betojmë këtu tërë fëtarëve të mi, për kokë të plakut, edhe si kur të mësjeli një valizit të tërë me 200.000 lek, nuk ju të rathoj. Po, tërë, unë mendoj që... Po, po, po. Në fazën e parë, zoti Spërdhima do të prënoj lek.
Fazë e parë? Shaka, sigurisht që jo. Po pse do ndodhi kjo? Dërsa në fazën e dytë sigurisht do pranonte, në fazën e parë jo, kurse si. Po pse ndodh kjo, zoti Zigzag? Po këtë nuk e di unë. Më fal zoti Ari, po zoti Ari? Unë mendoj që ka një katror me të panjohura ku në rrafshin e X-eve. Po, drejtëza ka një baraspeshim tërthor me drejtën Y. Po, po. Por, ajo që shohun është që nuk fle këtu lepuri. Po, ku fle lepuri, zoti Ari? Lepuri, din gjithë, flen ke foleja ti. O, lepuri, fle, për ti, u, për plakute. Ne kemi gjithë rrëtje me vështë. Lutë, zoti Spërnima. Ore, falë, nuk të bëj një pyetje unë. Ore, të bëj një pyetje unë. Ore, mos është në një kam refshet, se unë... Jo, këtu pyetje të bëj unë. Vetëm u si këtë Çake. Tëra, kalemi dhe të thosha po. Zoti Spërdima, në qëse ju kapin me 20.000 euro, për shumë ose me 2 milion euro, qëfar do të bërnit juve? Që do bërë? Si pranojnë? Po, e zëmë se i pranuat, edhe ju abëm dhe të pë që i pranuat. Qëfar do bërni? Do i këtheni lekën në mbrapsht? Qështë të shi... Do i pranojnë, po jo? Qështë i pranojnë? Qështë t'jap lekën në mbrapsht, ty t'ma bërë dhe të pë ti mua? Në bëjë mendë, po ma bërë të pë dhe lekët i mbaju. Ju lutët, po, zoti... Po, zoti presinator, po. Unë mendoj që situatë e zotit të Spërdhimo është njësoj si ekipi flamurtorit, që mund të marrë shumë këllaj kryesimin për kurse si kampionatin, apo jo? Ne kemi domëstovën atje. Një sekundë, pëse ndodhë kjo, zoti presinator? E, po, këte nuk e di unë atë. Zoti Spërdhima, ju keni deklaruar që do të anulloni të gjitha lejet për armë. Pra do ndalohen të gjithë të shëtisi njëzit me revolve, sepse... Se janë Al Capone, ti të kenë gënu, kenë bukër shumë, pro këtë plakut. Po dhe më për të ligjë me revolve, njëzit duke të mbaj revolve, sepse? Janë Al Capone, kështë kenë, shumë e bukër, unë e kam kënduar të kenë këtë plakut. Shkua një Facebook-un tim, birth, pirth, e liros, o betim. Kë ishte se shohë për sot, hajnde shumë, kërkite, në mbaj kallon. Zoti së show. Tani, ta mbyllim apo jo? Po, jo, po, jo. Po, jo, po, po. Kjo ishte Portugalia për sonte, dashur miq.